Ministri në detyri shëndetsis në Kosovë, Arben Vitia, tha se në mbrëmën e 27 prilit janë konfirmuar edhe 17 raste pozitive me koronavirus, ndërsa 35 pacient janë shëruar nga sëmundja që e shkakton koronavirusi, COVID-19. Përmes një postimi në Facebook, Vitia tha se këto rezultate janë shpresëdhënëse, por kërkoi nga qytetarët që të vazhdojnë të ndjekin masat kufizuese. Akoma nuk ka kaluar rreziku. Ndaj, ju lutem të mos shpërqendrohemi asesi dhe të ecim së bashku në këtë betejë të jashtëzakonshme për shëndetin dhe jetën e gjithë secilit, tha Vitia. Shifrat u konfirmuan edhe nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik në Kosovë, i cili tha se nga 226 mostra të testuara të hënën, 17 kanë dalë pozitiv. Rastet pozitive janë raste kontakti, sipas njoftimit të IKSHPK-s. Në Kosovë gjithsej, janë 780 persona të infektuar me koronavirus, 201 janë të shëruar dhe 22 kanë humbur jetën.